Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi, sot ju të lindurit e fundit të marsit do të dilni jashtë vetes, për shkak të prirjeve tuaja prej kopratit do vjeni në setër nga miqt dhe do duheni të bëheni zgjedhje. Yjet ju këshillojnë të vini miq të parë dhe pastaj anën materiale. Demi, sot Demi do të hidhet në kërkim të gjetjes së shpirtit binjak, për shkak të kompleksitetit tuaj duket si misioni pamundur. Ndoshta duhet të jeni më të thjeshtë të përshtateni me dikë. Ndryshoni sjellje që të mund të ndryshojë jeta juaj. Binjakët. Binjakët do të bëjnë kompromise sot. Ju njiheni si person me karakter të hapur dhe pozitiv, por gjatë ditës gatishmëria juaj do të kalojë edhe pritshmëritë. Bëni kujdes, toleranca juaj mund të keq përdoret nga persona të caktuar. Gaforia. Një ditë plot emocione ju pret. Nuk keni planifikuar asgjë këtë fillim javë, por sot janë të tjerët që kanë menduar për ju. Të njohurit janë përbashkë dhe do mlidheni në një takim fare të papritur. Do të argëtoheni shumë. Luani. Luani dedikohet familjes këtë të hënë. Asgjë nuk ju hyn në sy nëse gjërat në sferën personale nuk ecin në mënyrën e duhur. Gjatë ditës do përkujdeseni për të afërmit dhe do të kujdeseni shumë kur të shihni buzëqeshjen në sytë e tyre. Virgjëresha. Virgjëreshës do i ikë gjithë dita e parë e javës në punë. Nëse do i organizonit gjërat më mirë, do kishit mundësi ta evitonit këtë gjë. Megjithatë, sot nuk është nga këto momente, do ndjeni shumë lodhje, por gjërat përmirësohen në mbrëmje. Peshorja. Jeni të fiksuar për të vënë pasuri. Për ju që keni aftësi të shumta nuk duket misioni pamundur, por për ata që ju rrethojnë po. Ndoshta duhet të përpiqeni të jeni me këmbë në tokë dhe të sistemoni mendimet para se të hidheni në veprim. Akrepi. Dita do të jetë qetë sot për ju. Nuk do të bëni asgjë të veçantë, por do shihoni të papriturat e vogla që do ju vinë natyrshëm. Prisni takime me miq që bashkë me shoqërinë e tyre mund të sjellin edhe propozime interesante. Shigjetari. Shigjetari këtë periudhë po përjeton ndryshime të mëdha, shumë prej të cilave i keni përjetuar negativisht. Sot gjithsesi do të jeni më të qetë pasi gjërat po fillojnë të marrin rrjet natyrale. Përpiquni të ndryshoni disi nga vetja. Britjapi. Kjo ditë do të merret lehtëshëm nga ju britjap, si për herë. Edhe sot do të arrini të shfaqni protagonizmin tuaj në raport me miqtë që ju rrethojnë. Shoqëria juaj është e gjithpranuar dhe kush ju njeh bën çmos ju mbaj pranë. Ujori. Shumë prej të lindurve të janarit do ta kalojnë ditën mes familjarëve. Megjithatë, një telefonatë e papritur do ju thyer rutinën për t'ju kredhur në festime të shfrenuara. Shijojeni ditën e paharrueshme. Peshqit. Peshqit sot nuk do të mund të gjejnë habitatin e tyre. Për rrjedhoj, do të lodheni shumë dhe në përpjekje për të sistemuar ditën, do ju lindin debate dhe keqkuptime. Mos lini çështje të pasqaruara. Horoskopi në Top Albania Radio.